أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Përshëndetje me Kitabul Ilm, kapitulli i Idris në librin Sahih al-Bukhari, jemi tek tema 7, babu ma yudhkaru fi al-munawalati wa kitabi ahli al-ilm bil ilm ila al-buldani. Tema është për al-munawala. Dhe nuk e kam tema, ka dashur ti. Kapitulli 4 për shumë këtë tonë e përmend shërbimi dhe paraqitja e diçka. Nuk e ka kështu një. Atër ma ju të kërë fi muna walëti. I muna walë, pa jemi të këto tema të të cilat Imam Bukhari, Rahimahullah, shpikon disa regula në lidhje me mbarte në dijes, si mbarte dije. Më parë, në temat më parë të gëllë për transmitimin e hadithëve, dhe fjala haddethena, akhbarana dhe embeena, dhe cilat kërgojnë për formën e lajmërimit dhe të marrës hadithit nga pejgamberi alayhi salatu wassalam, se si ka qenë forma e dëgjimit. Ndërsa tani në këtë temë kërgojnë për munawala. Babu ma yudhkaru fi munawalati. Munawala është të japi pra i jep pjetarin në zëllësit libri. E ka shuar në dhije në të, dhe e jep këtë dhije, duke i dhënë leje ati që të flasi në këtë dhije e shkruajnë në të libër, në të shkresme. E ka shuar në dhije në një fetore, në një dok, në një libër, dhe e ka dhënë në pas në zënë si të ti. Duke a dhënë të drejtën, për kjo është munawala. Këtu ka kujtuar edhe e mënkatëve, pra kem dy lloje, të si e mënave shkruan të ta jenë dorë mënkatëve, e shkruan dhe ta dërgonë. Imam Bukhari i ka barazuar në verët të dy këto forma mbajtje diturije. Të janë format që si mbajtë diturije, janë të pranuashme. Me kusht që mos ketë diçka e cila hapë rrugën e dyshimit për ndryshim në atë që ka shkruajtur apo në atë që është dërguar të nëzërësi apo kërkuësi i dijes. Wa kitabi ahli al-ilmi bil ilmi ila al-buldan. Pra dhe shkruajt e njerëzit të dijes në bijen ila al-buldan në vendet e ndryshme. Kjo është për mënkatëve. Dhe shkruajt i dijen dhe dërgoni. Këtë në këtë vend dhe këtë në këtë vend, duke ditur se kjo është shkrim i Hoxhës dhe mbartës i kësaj shkresë është i besuar dhe arrin e saktë deri tek nxënësi i dijes apo ai që e ka kërkuar atë shkresë. Pra si e munawala, marrja do të përdorë asaj shkresë që nuk ka dituri apo nuk ka atë shkresë e dërguar, kanë të njëjtin gjykim në mbartjen e dijes, pra kanë konsiderat. Kjo është tema e këtij kapitulli. Si që kemi tërkuar dhe mësime të parë, Imam Bukhari i ka dhënë rëndësi këtyre çështjeve. Dhe
Këtu ka dhe të të argument, në veçanti për të dy qeshtje, e munavele dhe munkatebe, dhe vlera dhe rëndësia të tërë në marim në gjithës, po dhe në të regon se si Selefus Salih i ka dhe në rëndësi ruajtjes, së dijes, regullave për marim në dijes, kushtet e vendosura për siguruar që dhja të ardhur është ajo e cila pra ka dalë nga burimi i saj. Kale Enesu, nëse Othmanu e Mosahife të bëha të biha i në të afak. Këto në njësi, rëdhe Allahu të anu, nëse Othmanu, ka bu nëse Othmani, rëdhe Allahu të anu, Mosahife, i ka të kopju, nëse ka i ka kopju, Mosahife, dhe i ka dërguar në vendet në dërshme. Këte nga marë se argument, për munkatëve, ato që shkruat dhe dërgohat. Pikpamja e argumentimit me këte njarë, me këte vepa, të Othmanit radiallahu ta'ala anhu, i cili ka shkruat në Mosahifet, dhe i ka dërguar në vendet ndryshme, e ka shkruat në Mosahifra, dhe e ka ndarë, që shka arë në disa pasodinë që janë tjetë, pra kopje, dhe i ka dërguar një në një vend, një në një vend, një në një vend. Pika e argumentimit në këtë transmetim është vërtetësia e pamjes të shkruar nga i dërguar të ka i të dërguesi që është Othmani radhiyallahu ta'ala. Dhe nuk bëhet fjalë për Kur'anin. Nuk bëhet fjalë për Kur'anin sepse Kur'ani ka ardhur me tawatur, me shumë rrugë. Por pika e argumentimit këtu është shkresa, shkrimi, pamja e të shkruarës, qëka shkruar të në ato mësahit, që kjo ka ardhë dhe Othmani. Për këte pjesë, ka ardhë argumentimin dhe thëtë, tek kjo kapitull dhe kjo temë nga Imam Bukhari. Pra është përtetuar se kjo e cila është shkruar të këtu, është nga Othmani radhiyallahu ta'ala. Ku janë bazuar se kjo është nga Othmani radhiyallahu ta'ala? Kopimi i mushafit në 8 kopje dhe dërkimi këtyre kopjeve në vendet e ndryshme. Ka qenë mjaftueshëm për të marrë si argument se kjo është ajo që ka sjellë Othmani radhiyallahu ta'ala. Wa ra'a Abdullah ibn Umar wa Yahya ibn Sa'id wa Malik dhalika jaiz. Të dhomë pasë kushtë në selefe Abdullah ibn Umar, pra di Umar ibn Khattab ka alëndim si mundjetë Abdullah ibn Umar dhe Abdullah ibn Amr ibn As. Po, Allahu Teala më më afër është se është Abdullah ibn Umar. Dhe Yahya ibn Sa'id dhe Imam Malik e kanë parë të gjajzën, të lejuar, të formë mbarje diturie. U ahtëgjë ba'du ahli l-Hijazi fi munawaleti bi hadithi nëbi sallallahu alaihi wasallam hajtë këtëbë li emiri sërijet i kitabë. Janë argumentuar disa të në djetarët e ahli Hijaz, që të thotë njështë ahli Hijaz, për Saudia që njëtë sotë. Fit munawaleti, munawaleti pra dhënja dorë për dorë, e shkruar dhe të jetë, këtë drejtë të transmitosh atë që ka të është dhënë nga hoxha apo djetarë që të dhënë zëmë së dijesë. Ka të drejtë transmitoj nga kjo e shkruar në të fletore apo libër që ta dha. Munawaleti. Janë argumentuar disa nga djetarët e Hijazit dhe ka përqëllim Imam Buhariu këtu Imam Khomeinin, hoxhën dhe, me hadithin që Peygamberi a.s. i shkruajt i një komandanti të një serije. Serije është një pjesë në serije, pra disa persona, që e të vogë. I ka shkruajt u ti emiru së serije ti, i ka shkruajt u një lejë. وقال لا تقرأ حتى تبلغ مكان كذا وكذا مسلزوت ليس قالش تفن تفن إذا شو تقول يا ميلاد السلام كمانداتي
të kësaj serie. Një pjesëra ushtrije, qëmët serie, të atun një gjesh. Një pjesë e ushtrisë. Disa persona, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i dërgoi me qëllim që të sillin ndajmet e Qureshit. Xhabar Quresh, shikoni. Kjo serie në të cilën bëhet fjalë këtu, është serie e Abdullah ibn Jahshit, radhiyallahu ta'ala anhu. Është serie grupi i dërguar pra me drejtimin e Abdullah ibn Jahshit, radhiyallahu ta'ala anhu. Ishte ky emiri i parë në serien pra që të dërgoj për nga mjali e sëratu sa ty ishte i në mirë i parë. Dhe kjo ka ndohë në muajnë të Recepë. Të vitit të dytë të Hijrejtë. Për nga mjali e sëratu sa një shkullin një letër dhe i tha, si e dhe u meni, thumë e fëtahi kitab, në një trasëtit tjetër. Imam për Haqeni të përte i sëri, kjo ka dy rrugë trasëtimi dhe disa pjesë dëshmuese për saktësinë e kësaj gjaje, e cila bën atë të saktë. I shkruajti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një letër dhe i tha sahabëve të letër, vetëm pasi të kesh hezur ty ditë. Dhe më pas hap atë. E hapi letër, e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i thot, Rasulullah sallallahu alajhi wasallam ishte shkruar prapë, ishte shkruar një letër, se vazhdo atje ku je urdhëruar dhe mos i impono në njerëzit që janë aty asnjë. A kush të dojë të vi, kush të dojë të kthehet. Dhe Abdullah ibn Jahshi radhiyallahu ta'ala anhu e lexoi atë dhe ja lexoi atë shokut të tij. Pika e argumentimit me temën është pra munavata, ja dha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai lexoi dhe askush nuk të kundërshtoi atë që ai ishte e shkruar. Sepse ishte nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe kjo do të thotë kjo formë ka konsideratën në mbarkin e dijes. Nëse disa hollësia lidhe me ngjarje me që do të thotë e kujton Imam al-Bukhari këtu, kjo ngjarje është e vërtetë, ka ndodhur në vitin e 2 të Hijrit në muajin Recep. Me datë 1 Recep të vitit të 2 të Hijrit. Dhe Abdullah ibn Jahshi radhiyallahu ta'ala anhu i thot që Rasuli alayhi salatu wasalam ka urdhëruar të vazhdoj atje ku jam. Pra atje ku jam urdhëruar, pra të vazhdoj rrugën. Deri hatta tanzila ila Nakhla. Pra dhe të dëzuz në një vend. Ja sa të për Rasuli alayhi salatu wasalam. Një vend që të rinë atje. Ishin 20 persona në disa libra theksohet që kanë qenë 8 persona dhe theksohet se u kthyen 2 nga sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në disa transmetime theksohet shkaku sepse Abdullah ibn Jahshi radhiyallahu ta'ala i thotë un po heci për shahadet e bismillah, kush do të më lutë të vi e të ecë përpara. U kthyen 2 nga sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe shkaku ishte si që ka ardhë në njësa transmitime, Allahu Teala anë, njësoa, se i humbi dhe dheja, një të dhe kishte, kishin, dhe herë hypë të njëri, dhe herë hypë të tjetëri. Duke kërkuar të me, u mënuar dhe Abdullah ibn Jahshi, radiallahu Teala anhu, vazhdoj rrugën, atje ku ishte urdhëruar. Dhe u përballuar në një karavan të vogël me disa persona, që kishë në këtë plaska të rritje nga Qureshit. Biseduar në një tjetërin se si të bënd dhe e sa nga mëndimi që të luftonë. Dhe nga mëndimi që nga të të nëzikojnë, pare se të hyjnë muaj haram. Sepse ishim në natën e fundit, pra ku të shikohen ose jo hilali i muajt të Recep, gjumatën akhirë. Dhe vendosin që të sulmonë. Por në atë natë ishte parë hilali.
kishte dyer buaj rajat, një rajat. Si përfundim se historia ka këtë kohësia të cilë të regohë në libra të sirës, i luftuan dhe për tyre morën dy persona vend dhe qka kishte në që kishtë ata në karavan e tyre në plasë. I morën si vanime, morën dhe këtë persona dhe shkote për kamerja në Israel, Kureshët, normalisht e parën për madhe dhe Allah subhanahu wa taala zbriti ai pranor për të ngjarje, e selule ka një shenjë të kravë. Kitar në fi, kitar në fi, kur kitar në fi i kërkim. Të pysin ti për mua e haram, luftë të të, pasi luftohën të. Po kjo ishte, dhe të duke me nduar se akoma nuk ishte njërë mua e rëqet. Dhe për jamia një salatë dhe sëram, në fillim të qëtës, dhe të nuk mori asë, sepse Abdullah ibn Jahshi radhiyallahu ta'ala anhu pas pritur akoma që një e pesta në Tunis të rrugë nga mërë alai sallatu sallam tha ne të marim të pjesë dhe një të pesë të japim për jamej sallallahu alai sallam pas pritur akoma në Tunis dhe kër shkute për jamej alai sallatu sallam Rasulli alai sallatu sallam këtë e morë për shkak se kjo në gjarët është ndodhur në është kërdojnë më pas kur Allah ma zë gjithë pritja e në kërënonë dhe kur që ta rukë i kebir thua që luftën në ta është në afimat por ajo që banorët e mekës bërë duke në zemë presitarët nga shëpit e tyre nga vetë e tyre akbar me në kualitet e akbar me në khatë u e e salun e në khatë i nuk e ku hatta e në duke ma ndi i kumë një stafa vazhdojnë dhe të ju luftën ju dhe sa të ukthejmë, dhe sa ato përkojmë pra të vazhdimësia e armisit të tyre, dhe sa të ukthejmë nga fejtë. A te për jam e ale i salatë në sëramë që të cute i morë. Dërkuon Kureshët që të piron të dy robrit e kësaj se rjetës që kishin marë, jam e ale i salatë në sëramë të vëzoj dhe sa të ktheshin dy sahabët të cilët akoma nuk ishin të tyre në dine, dhe mendoni se mos ndoshta kanë rënë në dorën e Kurajshëve, derisa të kthehen atë më pas ti ke ai ka dhënë të pikë. Dhe kështu do të ndodhi pas u thënë ato sahabe në Medinë për Ali alayhi salatu wasalam fa da huma idha kana kambin. Ky dhe kjo ishte emiri i parë, do të thashë po do të thonë, ky ishte gërimi i parë dhe emiri i Kurajshëve i parë i tyre ishte i vrari i parë nga muslimanët. Dhe sigurisht që kjo ka ndodhur pas lejes për luftë që Allah subhanahu wa taala zbrit. Pas lejes për luftë. Më pas nga me alai sallallahu alaihi wasallam dërgoi disa saraje, disa do të thotë grupe të cilët shikonin, lëvizin dhe kontrolonin për të thotë pra atë që i urdhon dhe vetë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Falamma balagha dhalika al-makan qara'ahu 'ala an-nas wa akhbarahum bi amri nabi sallallahu alayhi wasallam. Pra kur ai na dhan ku e zgjidhi e lexoi atë dhënë që ishte shkuar te pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dhe atë bën njerëz. Pika argumentim duhet të letra e marrë nga pejgamberi alayhi salatu wasalam të argumentimin me atë që ishte në të se është fjallë për Jamil Ali Sallatu Sallam dhe në haqë. Të të kjo është nga format që mbarë të dhja e në munavële. Nëse hadithi i janë në të tem, është hadithi 64, haddëthëna Ismail ibn Abdillah, kale haddëthëni Ibrahim ibn Musa'i, an Salihin, an ibn Shihabi, an Ubaydillahi ibn Abdillahi ibn Uqbah ibn Mas'udin, anna Abdullah ibn Abbas akhbarahu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بكتابه رجلا وأمره أن يدفعه إلى عظيم البحرين فدفعه عظيم البحرين إلى كسرى فلما قرأه مزقه فحسبت أن ابن المسيب قال فدعا عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم
أن يرزقوا كل مرزقين. عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما تقرص رسول صلى الله عليه وسلم شكوه يميت تصيلت أدرغوي تك إلى عظيم البحرين تك إمامي وسي برينسي إكساي زوانا البحرين فدفعه عظيم البحرين إلى كسرى برينسي إكساي زوانا مريد ياسر زوانا أدرغوي تليانا تك كسرى كسرى كور إلى زوي أشكيوه بالزبع فحسبت أن ابن المسيب قال فض من دوبة بيكوشي فض من دوبة ابن الشهاب الزهري فحسبت من دوبة من دوبة أثن تكون تسمتي من دوبة ابن المسيب سكتن بيغمي عليه الصلاة والسلام كبر دواء لوتين كندر تي فراكوب الدورة كل القصص أن يمزقوا كل مرزقين. شو أشو تيجي تشكرون يا دم الله تشكرون تتصبطون يا من جد. بس إيش كعارة أستدي؟ س كل قصة أبرز دياري برموزيت دياري أنوشيروان. كل قصة تيجي كلاش أي فاموزي. تك تيجي دكتور بيعمل عليه صلاة وسلام كتير. كل أبرز ده الشيو لين البيغامير عليه الصلاة والسلام بس إيش عارض دي صدر سنتيمة دياري دي أشعيش الكابرار دون باس وندوسن تبار نتونة بايزن دي وإيردي لاني البيغامير عليه الصلاة والسلام جا أشبرار كيسرا دين رند دي نفروك دي كهيبر بايزة دي فالبيغامير عليه الصلاة والسلام لن يفلح قوم ولوا امرهم امراه. وكان سكسيسي بوبو تشيرشي نتيري يا كان تدريتوري يكرو. جلسوا نكتبو ترسبتوات من ترسبتيمة تساكا س كيسرا درجون لاين تك مريكي يمين باران. لقيتوت س Këtër një burë i cili pretendonë se është pejgamber, një dërguar i Zotit. Nëse pëndohet mirë, nëse jo, dërguar dy personat mas jene një mërë të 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 dhe bëhet musliman për shkak se pëtë dajmi në një distancë ka ishte madhe, dhe një kohë të gjarë, po brenda natës, dhe i vjen dajmi se dhe është vrar kisra, dhe ka vrar edhe djali ti, dhe në pas erdhë në front vajzë ati, dhe u bomë së mërë Balani, mbreti i Jemen. Dhe pegami e lejë së rapë, së mërë i bëri doa, e në mërëzaku, kullë në mërëzaku, të shkyhen, Ashtu që e shkën këtë në përgëmën e A.S. Ashtu të shkën në ashtu ndodhi edhe të me mbretrinë e tyre. Argumentimi me këtë hadith për temën e Munawel është një qarë. Shkrimi i kësaj letre dhe dërgimi i saj të kavrimu i Bahrein, i madhi i Bahrein, që panoj për fejë islami dhe dërgimi pra më pas të Kisra. Dhe në transmitimin të tjerë, për jemi Alei Salatu Veselam i ka dërguar Kisras dhe Kajsere. I ka dërguar letra, ku në të i ka fritur në Islam në Tohi. Përveç që tu ka argument se El Munawele dhe El Mukatebe, kjo shkrimi për letra, për është formë, e sa, e konsiderushme, për mbardin e dijes, në të që në shtu ka argument se lajmi i ardhur me një rrugë, apo me dy, apo me tre që e konsiderën khabarul wahid,
lajmi i kufizuar në mundë të ti, është argument edhe në temat e akidës, se ti një personi vetëm ishte. Abdullah ibn Hudhafa al-Sahmi, sahabiu që pejgamberi a.s. dërgoj të Kisra. Dhe në transmetimet të tjera, një sahabi, Dihje, radiallahu ta'ala anhu, të cilin e dërgoj të Kajsar. Argument për temën që ne po flasim, të argument se lajmi i ardhur në rrugë të kufizuara ka konsiderat dhe nuk bën të refuzohet edhe në çështjen e besimit. Se pejgamberi alayhi salatu wasalam gjëja e parë që i thëriti me to, ishte tauhidi, të adhurojmë Allahu subhanahu wa taala të vetëm dhe për shumë. Kështu që fjala se nuk merret për bash khabarul wahid në akide, është fjalë e humbur. Është mendim i humbur, mendim i gabuar. Refuzohet me këto argumente dhe argumente të tjera të shumta e të sakta. Hadithi 65, buke e njëjtë atëherë. Hadathana Muhammad ibn Muqatil, Abu al-Hasani, أخبرنا عبد الله قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن أنس عن أنس بن مالك قال كتب النبي صلى الله عليه وسلم كتابا أو أراد أن يكتب كتابا فقيل له إنهم لا يقرؤون كتابا إلا مختوما فاتخذ خاتما من فضة نقشه محمد رسول الله كأني أنظر إلى بياضه في يده فقلت لقتادة من قال نقشه محمد رسول الله قال أنس أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه ثم كتب النبي صلى الله عليه وسلم كتابا أو أراد أن يكتب شكوه في النبي عليه الصلاة والسلام يليه وصدونت شكوه ذكوش إمام ابن حجر الأسقلاني këtu e prejtë në formë të prejtë, se të nuk ishte pejgamberi alayhi salatu wasalam ai i cili e shkruaj, por urdhëronte të tjerë që të shkruajnë. Kjo është një meselë që dietarët kanë diskutuar të saj. Nëse pejgamberi alayhi salatu wasalam vazhdoi që nuk dinte të shkruante të lexonte deri në fundin e jetës së tij, apo pas një kohë, kur erdhi në Medinë, pejgamberi a.s. mësoi shkrimin dhe leximin. Dhe në këtë çështje janë rrahur pra mendimet. Shumë nga dietarët kanë menduar se pejgamberi a.s. deri në fundin e jetës së tij, sallallahu alaihi wasallam, as nuk shkruante e as nuk lexonte. Dërsa djetarë të tjerë e kanë kundërshtuar këtë mendim dhe kanë thënë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në fundin e jetës së tij mësoi të shkruante dhe të lexonte. Pasi që i nxiste njerëzit për diçka të tillë dhe si mos ta rrote vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe janë argumentuar se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në sulhën Hudejbije e shkoi vetë emrin e tij Muhammad ibn Abdullah. Dhe në disa transmetime të tjera që pejgamberi alayhi salatu wasalam e njihte shkrimin dhe njihte gërmën, të cilat janë të sakta si transmetime, ka në transmetime të tjera të cilat janë të dobta. Mos lezimi pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte në Allahu subhanahu wa ta'ala në muqizja, se pejgamberi a.s. në cili ishte i dërguar i fundit në Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i zbriti pejgamberi a.s. librin e tij Kur'ani, nuk ishte se si të vinte të Kur'ani nga Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ku ai nuk e njihte as shkrimin e as leximin. Kështu që në këtë rast ishte një cilësi e cila ishte e domosdoshme dhe në të kishte muar gjithë mrekulli.
Dhe nga këta nisën djetarët pasi që kjo arsye mungoi, nuk kishte se të kishte të njësë, që përgjami alejhi salatu vesselam, të mos mësonte shkrimin dhe leximin më pas. Imam Dhahabi, si përmbledhje, thotë që përgjami alejhi salatu vesselam më vonë mësoi diçka rreth shkrimit dhe leximit, siç ka ardhur në disa transmetime që shkruaj emrin e vet Muhammed ibn Abdullah, por e vërteta është thotë se përgjami alejhi salatu vesselam nuk e mësoj shkrimin dhe leximin, por thjesht gjëra shumë të vogla. Sepse shkrimi dhe leximi tek njerëzit është i domosdoshëm për mësuar. E pejgamberi alayhi salatu wasalam e mëson të Allah subhanahu wa taala. I zbrisë shpallën nga Allah subhanahu wa taala. Dhe e mësoj njerëzit Kur'anin dhe Sunetin se Allah subhanahu wa taala e mëson të sallallahu alaihi wasallam. Kështu që nuk kanë të mangësi. Allahu ta'ala a'lam. E shkruaj i pejgamberi alayhi salatu wasalam, pra ose urdhëroi të shkruaj i Ibn Hajarit do të pret në të formë që dikush tjetër ka shkruar, për shkak se pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk shkruante. Fa qila lahu, dhe i thanë pejgamberi alayhi salatu wasalam, innahum la yaqrauna kitaban illa mahtuman. Ata nuk lexojnë një libër, një ata nuk lexojnë letër, vetëm nëse është e vendosur. Vëllëm nëse ajo letër është e vendosur. Fëtëha dhe fa të men me në fitë të ti. Morë për nëmja lejë sëratë vë sëratë një unas prej sërnit. Në qëmë Muhammed Rasulullah, e cila ishte e këvendur me gjarë Muhammed Rasulullah. Në të rëmës. Kë anë në ndru i la bejati i fjeti, të sikur pra të shohë, pra sikur të shohë në të moment, e kumëton qarë, sikur për e shohë atë ndryqimin e sajtë në dorën e përgjëmejt a.s. ndryqimin e unatës. Të kurtu një katave, një të është katatës. Kush ka thënë se ishte e vendur në dorë Muhammed Rasulullah? Më tha se ka thënë e nesi. Alesi më mali të odhe Allah më të halë. Arë e këti hadithin në këtë kapitull në këtë temë, është qarë. Se po fisni për unatëve dhe e mukatëve. Në dhënje e ishka e të shkurë, apo e mukatëve shkresa dhe dërkimi se shkresa të u personin si një ka tërkuar pjen apo të i tërkohet ati një ribi. Dhe ardhe e këti hadithit të regonë se kjo shkresa e munavare apo e mukatëve në të rast i vjen një të tema të mukatëve në këtë rast kemi të bëjmë e mukateve, po parë mërësi që cilat. Në këtë rast, bëjmë fenë për mukateve. Shkresa e cilat do të vullosë. Vullën bi shkresët, të rëgën sigurit. Kështu që këto shkresa, pra e mukate pa, apo e muna vëla, të cilat tërgohën, të shkresa, të cilat je përndohën, apo tërgohën, nëse janë të sigurta, janë të pranueshme si baza dhe referenca dhe burimet të sakta ti. Kjo është të thejbi temës, në cilën do të Imam Bukhariu të tafërkëtoj me këto dy hadithe dhe fjallët e selefëve, o dhe vahu, të ala, anu, e shmejnë. Tu është fundi i temës, subhanallahu wa bihamdihi, subhanallahu la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.